sutra je jedna dalje epizoda u našoj story. Dere da shenë lutë në maksimum, kena marë maksimum në tonë, për këtë du me falenderu ekipin, du me falenderu komplet staffin, për forcën edhe përqinë që kanë pasta në kohën, edhe mendoj që edhe nesër do t'jetë e një ekip të rezultat. Nesër në sigurisht kena me lutë për me maksimumin e forcëve tona, avashtu që lutë me edhe kundër Skënderbeut që me të mënë fitu me 5-0, 5-1, palin, 5-1, edhe është një ekip i mirë, por rezultati ishte i tillë, por për mentalisht jena të koncentrum, fokusum 100% në ndeshin me Tiranën, kena dhe 24 orë kohë pra deri në fillimin e ndeshjes. Që jeni me sa për trajnerin Dede? Ima është në poru këtë për shalë që trajnerin Dede. Sigurisht e të nuk kam në mesaj për trajnerin Dede, sepse se cili ka të dëshirën e vetë, është një ndeshje pra, që të ndeshje shumë rëndësishme, historikisht, mes të dy ekipeve, dhe që cili donë me fitu, unë e di si tanë, kjena me tanë, që shkojmë nesë dhe donë me fitu, por jena të përcendru më vetë në fitorën tonë, asë ka më si qapër. Ka me kënë besë në gërkesë që De Silva s'ka me kënë lojë, sepse vazhdojmë atë të tërhekin muskulare, ekipi ka me kënë pashtu si ishte në takimin tjetërën. Mungon Dunga për shënuar si ndeshën e parë, kush do të shënojë nesër golin fitores? Fali se Dunga është prosi, prosi teknikë dajë gol odma i ka e kojë. Ka po që da... Jese, saki igrač, fali nama ko nije s nama u stafu. Za utakmicu i ja pozdravim Dunga i pitam ga sada kada će se vratiti? Është pra cili lojtar ne na vjen keq, cili lojtar me nama unë loj ne na vjen keq. Me gjitha të radhon të dhe pëse të Dunga e përshënë Dunga dhe tham kur dhe më arë. Sigurisht pra të disa deklarimet e disa lojtarëve që si puna leke, si pa deklaru që të të largohet edhe në ishën dikun Kosovë, e në si suhaj po është pa deklaru sot, por nuk e din se për ku. Por ne na përqendrum sigurisht vetëm të ndeshja nesër, me kemi më pas 2-3 ditë kohë me menumën e mrapa edhe me pas se që mund të bëjmë që të pushojmë edhe të menojmë se që ka me kënë të arme. Me vazhdu të njëtë ndeshja është për me ikë dhe me vazhdu të njëtë në rrugë. Është më rëndësishme dhe mizjet e shnejti i lojtarve, shnejti i të gjithë vëtu në si merë në si në amajnë në këtë situatët, por kja është më rëndësishme, më nëjnë arinë atë përgjësumë të të punë dhe të bajme dhe të mërte. Dhe nuk ka një falenërim për të gjithë pra për mështetin që i kanë dhe anë të fillu të pratë edhe të medjat, edhe të Voltana, edhe të Suadi. Normalisht është një që shumë rëndësishme, është klasika Shqipëris, derbi Shqipëris, dhe të rëndësia që ka kjo neshe, por për ne është neshe arras. Ashtu si që ishin tre pikë zveshme këndës Skënderbeut, mendoj se nuk duhet ta një vlosojmë Tiranën, apo ta marim këtë neshe si një neshe tjetër, por është një neshe arras e kamenuatit dhe duhet ta vlosojmë për atë sa ka mërita në të momente dhe ekipit Tiranës. Besoj se kjo neshe normalisht që ka emocione, sepse dhjet. Dhe qëfar ndeshët është, emocionën nga njëherë të bëjnë mirë në futbol, por rëndësishme që ne të shkojmë, të regojmë që jemi kjo ekip që kemi mëjtu këtë renditin dhe të momente, pas taj të fuqën e lojës ka 3 rezultate. Por mendoj se shumicën e rasteve, aji ekip që e mëjton, aji ekip të fitan. Qikoj, 6 pik të momente, nuk janë shumë pak, sepse është java 2 e fazës 2 dhe nuk jam mjaftu shumë 6 pik, por jemi në rrugën e duhen. Jemi në rrugën e duhen. Normalisht që gjithë ku shka drejt që ta mendoj titullin kampion, me kanë realist edhe ne në të momente e mënojmë titullin kampion, sepse kemi zhvillu neshën shumë mjëra, kemi rrytë me gjitha ekipet, edhe kemi pa forcën e gjitha ekipeve, edhe pse jo mos ta mendojmë. Pastaj e ti forcët e prejsin titullin kampion. Por objektivi unë e kam thënë më para, nuk është titulli kampion dhe nuk duhet futet skuadra në presion e titullit kampion. Objektivi unë është të kapim Kupën e Evropës. Por po të vazhdojmë me këtë ritëm, pse jo? Faktikisht nuk kam mungu, edhe ne ishim në fillim ajo ishte. Ne ishim me kohë që nuk ishte. Por besoj se do të nesër do ta përsërisim prapë. Egoistes. Në thëmë të jetën, e gjithë ekipi për kalon një formë mirë, jo vëdhe më gurishta. Po të vazhdojmë kështu me këtë rritëm dhe me këtë formë që këtë regon që gjithë ekipi, normalisht që mund kemi mundësi që në verën është adhe mund të blizim. Për më dhe një ekip për jashtë. Tja rejmë kohës, janë disa zëra, por unë janë i përshëndëru vetëm
tek vllazëria, tek neshit, sa e shohim.